Depression, έλεψε ministry Branson, Snoop Bay, εις που τώρα η μεσόρις εσύ ατάχει ουλάμνα τίρε, μαχήν μετά για σέρβε, ναι μα το ζει, δεν θέλω να σύπρα μου πού, μα βέβαια νου και δύο σε τσπέρι, εις που τώρα η ministry όν η Branson, που θα σκόνει στη τάρι, που μένει δε αγουκά. Χάρια φυτόρι σε τάρι, χάρια, για να τον κάτσι πάνω. Κρύβοντας σε δεχτή, ξούστη, ξούβαστη, μπρέτη, να χαλώνε τάξα τρέα. Μασαρώνει και τζιφ παθεσόνε τελείο αντερούαν τελευσικούς, το δυνεστό της ατάξαδε πλούς τάξ πρόβλημα και να στώ μένες κοιτοτάρ σκυπτάρ. Τα δίν τζιφ κοιτοτάρ και εκτοβίτ νέρε και μη τάξ που πρόνουν ζόφ σατάρ που τόχουν, έτσι λαστούαρ τσά, πόρ νέρε βαζόιν τα βεγετόρ. Πριν δίσκοτο αυτό προβλέμε, Un cam thiru në studio zotin Ta eksperti sigurimeve, mi se merë në studio Mi se vjetë Kam në studio të përheshmin dhe Njeri unë e fjales Që ka kurajo dhe ka guxim Që asë një hezë dorëzohet, kujtim gjuzi, mi se merë Falenderit Bendo, gëzuar ty, gëzuar adashe teme dhe gëzuar gjithë shqiptarve Në vitin 2024, normalisht ortodoksë gëzuar festëve të ujtë Mos na uro Se mos na kujto shpinë atë litarë në shpinët e varurit, ose mos kujto detin adriatik në shpinët e mbyturit, për arsye sepse nuk e di, unë nuk kryu tek njerëzit që e kam pritur me entuziazëm këtë vit. Sëngjinën e ndaluam këtu te studio jote, nuk do të vinë ata emigrantët. Është tjetër më hapër, nga vitin 2024, kujtim... Kujtim Hoxha, pastaj, kujtim Gjuzi. Unë në këndvështrimin tim, si pas studimeve që i kam bërë zbatimit të bugjetit për vitin 2024, vetë nëzirë disa konkluzione, po për presë të shprehen, unë duhet t'i publikoj edhe me shifra, si që ka deklaruar shteti. Me këne që? Në zbatimin e bugjetit për vitin 2024, Të gjithë profesionet e lira janë 169 loj profesionet. Të lira i nënështrojnë tatimit mbi të ardhura. Dhe është shtes kjo në krasim me periudhat e kaluara. Dhe të gjithë profesionet e lira minimalisht do të atonë me 15%. Ata që do të kemë gjira dherë në 14 milion lek. Dhe Pjesa tjetër, mbi 14 milion lek, do të kene një tatim 23% të ardhëve. Çdo të thotë kjo për mua. Si pas statistikave, me të njëjtin rend që kanë patur këto profesione në vitet e më parshme, i bie që shteti prej gjepave të këtyre të marrë 30 milion euro. 30 milion euro... Të cila do të dalin nga gjepi që nga në gjepi tjeshtë. Pa tjetër, se që të bëj një punë unë që e bënja me x lek, të është i duhet të rrit tarifën e shërbimit me më shumë se 15% që të nga zbritja paset vetën në nivellin... Po ka fëllua rritja, sepse dhe me tjeshtë, a dhe të avokati që të veshtë, thotë që do bëgohet e 15% në shumë. Po pa tjetër, Këtë tarifë do të marë popullë, dhe më dhe në qëmi një janarë. Dhe në vazhdim, e gjithë kjo tarifë do kalojë në kuris të qytetarit, e të në Shqipë. Por, këtu ka një problem që duhet të shikohet me transparencë. Qëto të thotë që të tratohet me 14 milion lekë të reja, një i vetë punësuar, që tjetë në profesionet e lira. Do të thotë, nëse pjestohet 14 milion lekëshi me 260 ditë punë e që ka viti, i bje që ky profesion e lirë të ketë të ardhura të përbdiqme 53.850 lekë të ri, gje që së realizohet ajo. Po këtu në mënyrë të gabuar këta e maskojnë dhe futin studio të ligjore që kanë të punësua 5-6 vete e me radhë, dhe i është, atyre u takojnë... Ore të të pyje se më të këmë shkuar njeri, thotë, ka bërë edhe, ajo, thotë, edhe uani, që është kjo, nga 14-15 mil lekë sot, thotë, atë abonimin, po për tjetër, po për tjetër, po për shë atë shemë profesion i lirë? Shemë profesion i lirë, po ata e ndinë, që... Ndinë e të lirë?
trendin edhe trendin kësuash, është në, në rritet. Ja të gjemi një minut kujtimin pasaj, zoti kujtim, kejnë komend se e firu. Me 30 milion euro rritje, mund të konsiderojmë 30 milion euro vjedhje. Pse vjedhje? Po, ta themi pse vjedhje. E para, Edi Rama ka 11 vite në pushtet, dhe në këto 11 vite, ai tha që profesionet e lira nuk do t'i tatoj. Pra, ka hequr dorë nga premtimi që ka ardhur në pushtet. E dyta, të gjithë dhe pasi u merë votën, Rama këto bën, ju rritë taksat, ju rritë tatimit. Por, pyetja ime do t'ishte pak me kolegun, edhe me Adashin, do t'ishte pak më significative në këtë rast. Ju po thoni aty që duhet bëj 120 milion lek gjiro, nëse nuk i bën gjiro këto, çfarë bën biznesi? Jo biznesi, profesion dhe li. Profesion dhe li, po biznesi është e biznesi, është drejt. Është person fizik. Profesionet e lira, do më thënë, do të tatojnë me, 15% të gjiro, do më thënë, nëse do të tatojnë me, 15% dhe në 14 milion lek, me kaj do të tatojnë prapa, do nëse ka në gjiro më pak, me 15% do të ketë. Sigurisht, ta, edhe e që ka nënë 14. Fitimi i mbetet mangut 15% në krasim e vitin 2028. Nuk i mbetet mangut, dhe paguajmë ne që qytetarë, ma orës që aroni shqiptarë të dhe qëpër. Dividendi, ja e të këtim të dividendi. Me biznes, që aroni shqiptarë që këtë 15%, që do marrë Edi Rama, do në ashtohet në shërbimin tim të avukatin, tek eksperti, tek... Të gjithë qytetarët do të dovenë... Tek eksperti, të rrugullosh dhëmbë, të gjithë qytetarët. Vizita, kur të futesh, të bësh një skala. Një jam e 169 profesion. Jam në listë këta, nëse duhet, unë i kam ndje nga... Qeka dhe shifrë këshu që i përgjë nga... Nga faqe zyrtare e... Ora, 69 apo 169? 169. Më ndohë se mësë 69, jo, jo. Do shta ka edhe ashtu, po i ka shtuar edhe një njeshe, i ka futur këto për ta reguluar, po basa me atër. Basa ka edhe me atër. Pra, duham kjo. Përse nuk meret shtypja, apo nuk meret media, apo nuk meret në qytetarët me këtë lloj gjeje, edhe pse, a i u afu dojnë në gjep për shdoj një janar. Unë mendoj që të gjitha fenomene në Shqipëri janë të lidhura me njëra tjetër, ka në shkak pasoj. Nuk mund të jenë të rastësishme. Edhe këtu, në këto, pse nuk eshtë qytetari, pse eshtë qytetari, pse eshtë specialisti, pse eshtin profesionet e lira, do më nësë janë të organizuara, po të mësaj, në mënyrë individuale se kush dërë. Të organizuara janë, të gjithë, po, të dalin protest për këta. Dalin protest. Po kjo du të arzoj qeverin. Pse? Mendoj unë. Sepse ti, taksat i me, transparent nuk e se që ben këto parat. Bravo, bravo. Në parlament ti nuk e... Nuk i me shërbime të në shemi lirë. Nuk i këthe në shërbime që unë t'jemi ndërgjeshën që ti paguaj ato. Që me shak. Kurse kam këta, përse duhet t'i paguaj? Këtu duhet filloj edhe protestat, mos pagimin e një tarife të dhenë në mënyrë abuzime mbi kurizin e gjithë qytetarëve, jo vetëm në profesionet e lira. Me keqa është, sepse ky buxhet si që dim neve, nuk është diskutuar. Qoftë në anën formale, në parlament, brenda 7 minutave i ka miratuar 15 ligje. Që ka përgjësim për këta? Të shi, është tjetë, do të theme edhe për përgjësim. Jo, të shmangin një sekund. Edhe përgjësim, këtu është përgjësia, të dhe. Ja, bra, të demokratët, se një janë atë një 200 hyje, në atë në nga 200 hyje demokratë, në atë që protestojnë. Në këtë bugjetin e shtetit për vitin 2024, unë kam nxjerr edhe strukturën e përbërës të shpenzimeve dhe të ardhurave këtu. Që më rezulton më? Këtu është parashikuar që paga e presidentit është 434.000 lekë të rinë në muaj. Pse mere me presidentit? Që ta kuptojmë edhe së ka përme. Sepse mere paga e presidentit dhe mbi bazën e kësa paga, logaritën pagat e gjitha administratën shtetërore. Ku fillon? 89% të pagës së presidentit e ka kryeministri. Dhe pasaj fillojnë me radhë ata që janë në shkallë. Ku do të dalësh? Do të harrojmë administratën shtetërore? Jo, për administratën për dhe. Vëri flakër. Administratën shtetërore i ka premtuar që pagën mesatare dhe dhe bëjnë 900 euro. Që do të thotë? Që do të thotë për mua. Ska paran budget. Që do të thotë për mua që nga këto taksat që merë,
Do paguaj administrata. Do paguaj administrata, po kjo nuk është rritje e shëndetshme, sepse paga duhet të rritë në provim. Këtë duhet të kuptojnë, nërsa në mënyrë të gabuar shkojnë në administratën shtetërore. Në desinë e gabuar. Mirë, kur rritën gjerat, rritën në mënyrë proporcionale të unifikuara, që t'i ngjajnë një trupit të bukur, të gjumëtyrët të levizi në mënyrë harmonike. Po trupin të bukur e ka dira, më shumë për shumë është bukuruar. Por, fillojnë që një gjumëtyrë për shembull e ka të paralizuar. Atëre ky trup nuk ka më harmoni. Marim atë që është më e rëndësishme për qytetarët sot. 710.000 pensioniste, sa do t'ja ushtroj si pas këti budjeti? Ashtë realisht nuk do të shashin lekë. Ja, ja, e kam ashtu, 4 megat e 100 milion të dhe, që i bje se cilit tirit nga 481 lekë në muaj, këture pesenisve, me së darisht. Të reja apo të vjetra? 481 lekë të rinjë. Të rinjë, dhe më thonë 5.000 lekë të vjetra. 5.000 lekë të vjetra në muaj. Kaqë pretendojnë atë, mos pretendojnë për më shumë. Po, përse kushtat që pretendojnë për shumë? Po ka që dhe eshin, se din, dhe më thëmë... E shikojnë ato, ato e 400.000 që e votojnë. E shikojnë në shifrë, këshu orë, janë gjithë këto para 4 miliarda e 100 milionë, jo. Po që kushe pati, me ndonë se e shikojnë pensionistat? Mirë, unë po them si ashtë, pas të sa veta e shikojnë, indiferentizmi për ata që kuptojnë, janë njëra të tjera që i takojnë kësa që që një të tregojnë. Përveç se ti që thua një fjallë të tërshjarë, të televizionin Berlin dhe Paluku të Skani do të thonë të gjerë. Të lutëm, të RTA i Edirames, të kësyri, të kërë... Nese kujtimi e ka thonë që alemë. Të kërë, të kërë, ku të thonë, të thonë që në ja e... Ja e në këtu në këtë studio, edhe në... Po që në temu në, tani edhe në TVS ka filluar të lëviz Rama të hapi pak dritarën e... Këtë të hapi, të hapi në zërë të barë ku të të zhjetë. Të hapi, ore, ore... E për si ka të këqia... Po jo për si ka të këqia, si mund qikoj... Si mund qikoj... Ti, ore, TVS është arkivoj, moj. Dhe ai qoj njeri për të mbyllu, nuk qoj njeri për të hapu. Jo, kjo është e drejt, mua më ka bërë përshtypje. Po, le e mor njeri, edhe si mund të kërkoj gje latit të dhe më shiroj. Ore, këtu ai, ua ka bërë... Sa kërkodhe unë, ua ka bërë... Sali Berisha këtë. Topin e zigjit. Sali Berisha e lapa protest, një vitë i gjusë. Mua më bëm përshtypje kjo gje, që ta marim... Ua, da, shë parë, pa përpërë. Avaqë, avaqë. Jo, jo, mos përë. Me dhe ke letra ke statistika, një sërë. Jo, në statistika. Sali Berisha bërë një protest madhore me datën 7 korik në duke, dhe? Po, 7 korik. Se kur unë ka vajtë parlament, ju zotërim kërë në thëmë kujtim, pa bën gabim të rëmë. E ma mund të përë. Shiko, këto janë gabim e të një pas njëshme të opozitës. Janë edhe tuat, edhe tuat janë. Sepse, nëse asë njeri nuk do të kishë vajtur atje, do me të një rëzhuat, do me të një rëzhuat. Do me të një rëzhuat, do me të një rëzhuat, do me të një rëzhuat. Do me të një rëzhuat, do me të një rëzhuat. Do me të një rëzhuat, do me të një rëzhuat. Gjësa për televizorit që bëjmë propagandë qeveritare, unë kam këto gjera për të themë. Në televizorit shqiptar ka disa kanale. Po e marim të më të thjeshtin, ama ne jam paguet nga taksat pagusit, jo me të ardurat e vetë televizori privat, si që bënë edhe organizon vetë punën e vetë ati. Por, pikrisht, me taksat tona që paguajmë për taksën e televizorit, e gjithë televizori shqiptar është këtyrë në një propagandë për qeverin. Të lutëm edhe një, duhet të kuptosh serbin e problemin. Nëse të shkutojnë në propagandë me këshu, është të qesharake. Televizioni Shqiptar ka marrë nga budjeti shtetit për të shërbyer qytetarit 22 milion euro dhe bëri 20 ca kanale që të konkuron të Digitalbin edhe Trinu dhe ka ndodhur e kundërta. Pra ndaj lere atë arkivoll ti vikoa sepse ka pjesë edhe për dëja edhe genë cërë polua ka pjesë të kjo maskarat e televizionit dhe të themi në një për qytetarë. Poshtë përsove... Unë jam që me të bugjet të shtetë... Poshtë përsove, bugjetin aji e kalë për 4 minuta, nuk në logaritë me Edi Rama, o të keqe nuk. Qeveria është ka zandisur, Edi Rama të vlanë pa. Se logaritë ma esë në dhe censusin ka 1 milion e gjusë njerës, firmosu, nuk e nëzirë do.
është batak, ka rënë batak vetë. Jo vetëm që nuk e nxjerr, po ka arsye të veta që nuk e nxjerr. Sepse pikërisht do dalë në rezultatet dhe në atë që kërkon opozita, që popullësia e Shqipërisë ka rënë në masa drastike. Që po ka rënë do ngrihet popullësia tjetër që është këtu për të rezultuar. 710.000 janë pensionistë. 730.000 janë kontributës që kontribojnë. Këta e ndjerin popullësin 1 milion e gjysë. Pra, duhet t'japin logari për ata që duhet t'japin informacion rëndë të detyruar për Europën që ka patur detyrim për të bërë këtë census. Atëre, që ndodhë? Ata po pregatitin se s'ka në ima detë madhe për të ndjerë rezultatin. Po qëfar i shio në atyre për te oqeanit? Në mënyrë që ta ja pasisi që do. Është i kryzuar me presidentin Biden me presidentin Biden i cili ka propozuar një projekt liq dhe thot prokurorët Amerikan do të marrin në nëhetim projekt liqje. Çdo qeveritar i cili ka ndikuar qofta po jo rezident në shtetet e bashkuarat Amerikës që do të thot këti i vjen rada këti. I vjen rada Ramës. Pra, neve e Ramën, vetëm nëse bëftë që Amerika, thua ti. Po pa tjetë që atë presim në shumë. Bravo të qoftë. Në protest ka dalë për doja të. Bravo të qoftë. Se gjithë ja ka dalë për doja të. Bravo të qoftë. Aqë shumë pritën të shkretë në përburgje, ata klasat për mbysur, asë mos... Shumë ata... Ishte tjetër gjë, jo. Jo, ishte tjetër gjë. Ishte tjetër gjë, ishte një kamp. Po, kremi të halitit. Ore se dëgjoj që Sonila Meqa që bën emisione shumë të forta. Shpëtoj Sali Berisha në sheke mendimin ti. E para njerë që Sali Berisha është i shpëtuar. Pse? Ta kam thënë këtu. Nuk ka një provë, një fakt që ka një firmë, si që ka Edi Rama e Rion Velia, Sali Berisha. Kjo është fakt. Dhe faktit nuk e ku i shko. Shumë njerës thonë që faktit gjithmonë është bënda. Nuk duket. Po kur fillon të zbulosh atë, a i duket shumë mirë. Ti thua që s'ka fakt. Pra, pra, Maleo, beda, jo, arresti është për përgjësit vetë. Ta themun të pëse është arresti. E para që nuk mund të bëshë kombinacione, fluide, me gjaketat të këthyra. E para, e kemi thënë këtu, që do të thotë, lista e deputetve të Partisë Demokratike, ata që kishin braktisur parlamentin me urdhër të Lulzim Pashës, se kështu ka qenë, ata s'duhet ishën më në parlament, që shiko që bëndë të një, tre fraksionet e PD-ja. Që bëndë? Si që bëndë? Po për neja vej përgjësin Sali Berisha, të që këtë dhe këtë dhe. Pa tjetë më edhe tani ka përgjësin Sali Berisha. Se Sali Berisha tani duhet të udzojnë, falë, duhet të udzojnë, ja, këtë adashin tim të parin, edhe gjithë strukturën, për të thënë e gjithë strukturës e gatshme, mas i maro strukturë e PD-të që kam baruar me zgjedhjen e kuvendit, fillon zërimi i opozitës me shoqërinë civile, ato që tha zotëria për protest, me përndjekurit politik, me subjektet e tjera politike. Kjo është e këtyre, është e këtyre. Jo, mësë është e unë. Adriatik Alimari. Si së është e Sali Berishës? Në 2021-shin, lista e deputetve të PD-së është bërë nga Lulzim Bashës, nuk është bërë nga... Opra, përgjësia Lulzim Bashës. Do me thëmë, kjo... është përgjësia Lulzim Bashës. Kjo kontingent, 21 deputet që janë... Jo, 21, 58. 58 e njësej, po 21... Kjo nuk janë 58, po përgjësia Partinë Demokratike. Kjo është lista e formuluar nga Lulzim Bashës. O, këtim. O këti më gjatë, 58 deputet të këthejmë për smrap që... Po, për të bëjnë asë njëpaj. Ata së bëjnë asë njëpaj? Po se s'ka në të i lista. Po rrë, po qa një i lista? Po një i lista. Qa preti nga agronqeja? Të shik, këtu shtrojë probleme... Ju prisni qumë në agronqeja, ju e votuat agronqeja, që që 7.000-8.000 vota. Kushe votuat? Po ju, mo ju, gjithë, që le ti bilës? Probleme... Po pëse to, kujtime, ke votuar agronqeja në drejtë? Unën fatë keqësish ose fatë mirësish, nuk kam patur mundësit për në votuar në Tiranë. E qaj, ke kërënarit dhe që së qendi? Kam votuar për... Atene qa ke? Pse qëtësorështi? Unë kam votuar për kërëtar në bashkisë në Mali. Po pra kërë. Nuk kam votuar se s'kam patur. E ati kam patur gjendin civile dhe kam votuar ati. Puna që ndronë këtu që ka shumë probleme, të ndërthurur njëre me titën dhe do një analist të thejmë kërë dhe njërë organizim. Qa analizmo? Qa analizmo? Njërë organizim. Do të alishtë të bjenë në një të lirë? Nuk ka analizmo, nuk ka asë bashkim, asë iqë asë gjë. Ore, viti 2004 është vitë më katastrofore. Do flasim realista, po e të në qikëm dhe atë të syrë?
Ose Alibërisi nuk është ka zëngoj asë njerë, asë opozit e bashkuar, asë opozit, ja, asë... Dole të flamurnoga partijet, filloj duke... Jo, ja, s'ka të falë flamurnoga. Po foli dhe partijet për opozit konservatore, mërë e të opozitore. Jo, më të keshë. E la federatën në i farë mënyre, zhvilloj një gjithë tjetër. Okej, okej. Po e thamë nga flamurnoga sekretarë politikë. Ta shi tjetër, po që të beshin pun të mirë, do të kështë një organizim. Ti s'ke njerë dhe faktorin e jashtëm që s'përzem në gojë. Absolutisht, ti ke këto të branqme një. Ti nuk je njojtër nga strukturat përkace, qoftë ato që i kundër vje... S'ke vullin. S'ke vullin. As lulli, as një se ka vullin. A man të dalish në fushat elektorale me vullin dhe me logën e LSI-së nuk është mirë. Po iku t'jo provuat. U provuat, është provuar dyherë. Unë ja kam thënë që në... Një rezultoj pozitive, një negativ. Që në foltoren e parë, kam qenë unë atje. Për para... Që më thua që s'kam qenë? Për para të ndirit, Bujani Zhanit. Dhe i kam thënë, jo, s'kam qenë votus, thësh. Nuk thësh të thësh. Dhe i kam thënë, i kam bërë një vrejti, i kam bërë edhe një pyetje që të mje për shpegim. E ka dhe ndire këtë televizorit, të gjithë televizorit. Vërejten i kam thënë, je shumë i vonuar, pëse se këto probleme kanë qenë që më 2017 dhe ke përgjegjësinë tënde dhe pranovi, doktori. Dhe dyta, ajo që i thësht, si do të vesh se duket si gje e vogli kjo, si do të marrësh se sa e votuam, 2 muaj para e votuam në Lulëzim Bashkë, i dhamë mandatin e kryetarit partisë. Mandatin e tretë. Si do t'ja marrësh e të vullin, logën? Dhe me ata po mërë e vërtet, i kam bërë edhe një mesaj pasë, saj ora e si do të besh për po jemi në zgjede. Dhe akoma po vazhdojnë, ka një grup, jo të vogël, juristësh që kanë studiuar jashtë dhe brenda vendit. Dhe këta pikrish me këtë duhet mërësh, si me logër. Ka gjukatën e dirama për atë, në ty të blokone. Ka rrugë të tjera atje, qërë të veshë. Rruga është vetëm një. Protesta me rezistencë që ka filluar në vitin 2024. Dhe unë shpresoj të ajo protest, edhe mendoj që ajo protest do të e dalë. Si? Protesta për të shpëtuar pluripartitizmin. Kjo është. Ndryshën në jenë anmonizm. Ju thatë që, më falë, këtim, ju Zoti Beto thatë që nuk ka mbështetje. Që në 2017 e anmonizm. Anmonizm? Ja, si anmonizm 2017. Që në 2013. Ja, ja, nuk je. E dikur e anmonizm, në momentin që a i voton që opozita mos të kontrolloj pozitën. Aty po, fillon anmonizm. Në 2017 ta ka fajnë kryetari partijës demokratike ty. Po, mirë ba, të tamë. Kuse ne, si njërës që ishëm aty të opozitës, e quen drejt qeverisë transitora të punë. Jo, më nuk të shetsoj, të ndërtetër. Po, dhe këto e njërëzve që ke qenë mire, do jeshë kemë... Do ndodhi prapë, ja po të atërë. Ja, do ndodhi prapë. E ato pak zera që kanë betur kunder qeverisë, dhe ato pak zera që kanë delim krasë këture protestave, që nuk i mohonë këto e janë. Unë e quaj këte, që kush do qenë nge zerin, kam brapa strukturat përkacet qeverisë për të ndëshkuar, gjë një e njërë. Edhe njërë. Në të time, në si në regjim. Regjim, është diktatorat. Êshtë kjo. E dhe njërë. Si rëzot. Pa nuk rëzot, ma, nuk rëzot. Me të mirë nuk rëzot. O rëzot në Sali Berisha atë me datën 7 korrit për rritani. Do një fuqi madhore, po, jashtë. E ka, ka filluar për kraja. Ja për të themë që ka filluar për kraja, edhe bënda strukturës të republikanë në Amerikë. Edhe një për të themë është lajmë. Këtim, ma dash për diqin, nuk them gjerat pa gjohet vërteta, ka filluar të ndryshoj koncepti për Sali Berishën këtu, se e shikon që i po rezikon një gjë më të madhe. Kaq, nuk po them edhe pran presidentit Joe Biden, po të them dhe një gjë tjetër. Por, nuk duhet të lëshosh askën që erdi këtu për dëmë një mes, askën, s'duhet për mandemra. Nuk e kam fjane fare për vete, në hiqë mund nga lista, fare, nuk du të fare të jem listën e pëtësën, fare, nuk du të jem listën e opozitës, fare, a më du të ketë pluri partitizm dhe këtë këtë për qëtë shqecim. Vjen lista më në zirë. Për qëtë listë, me kjo që Jorida Tabaku? Jorida Tabaku, pritët që të ketë një ribashkim me grupin e malë. Me kjo grupë? Grupi ma Sali Berisha është të kemë. Nuk shikojme. Nuk po dhe një më dhjetë deputetë. A grënë që e ka dalë në vete ka bërë. Në përdhajtë të bërë së një. Janë me lulli. Do të provojmë. Një më dhjetë. A grënë që e do të provojmë. Me kështë dashula, dhe kuptondi. Me kështë lefë që e kështë e një.
Me kë është... Të gjithë këta janë... Me arat edhe me gjushtenja të njësë atë në... Me karabine, me tope... Ore, me kë janë, me kë janë. Qaf këtë propozitë, me kë propozitë? Edhe topi. Topi, më në kryet të tyre, po bajtë ja timë. Qaf këtë, i bari bakër topi. Pra, situata, nëse nuk e qikojmë të vërtetë... Dhe nësi. Ne do ne dan ose lënë lirë më nuk lësh më. Çon diktaturë më zotris. E pse çka ti? Unë ti ta rregullojmë diktaturën. Po ti do të jemi. Ne jemi marr djalë. Jo pse nuk je akoma. Po je akoma. Po je. Ata mund që si akoma. Po çka çati do të ketë? Çat do të ketë? Po ata mund që si e ke. Në lon votën. Ke lirë. Në lista. Po do vëmë kratë ligjin e zgjedhjeve. Në moment që bie nga kryeministër ekstra dot në SBA. Më çak të palavra këto ekstra dot e drama dhe ama shpër ministër më çat. Çat çat. Kryeministër. Ai sa i do tani vjen votë. Është e vërtetë. Ai do. Ai që ta kupesh. A është ai do? Po çat thua. Do të lëmë ai dutin aty thotë. Po s'ke ç'i bën më? Kush ta morë? Po au. Nuk do Sali Berisha akoma. Nuk e di, ka ka vënë bindet tani apo jo. E ka, më falë, kujte, e ka, ka ndryshim, po ta veshë, e ka filluar Partia Demokratike një lloj tjetër fryme, grupi Belindit, grupi Trinjve, ku e kemë grupe, nga jashtë, ku e kemë grupe, unë nuk shikoj asnjë, ne kemë këtu 200 vjet natë për natë atje tani, ka 7 ditë. Si çaj të atë popullor sa ju kanë pak ty. Ore vajte ti vajte ti. Vajte ti në atë teatrin me 400 metra dashi im. E çaj po. Ti më vajt, ke më vajt. Po edhe nisë Beta, bëra pyetjen Beta. Të lutem. Beta të lutem. Çfarë bëmë azi? Ne prish prap. Jo prit tash. Po ti më gjuzi atje edhe me mandat un jam këtu. U dolën atje ca. Çfarë bëj? Të gjinar dhe vjen. Jo po trembë. Vaj, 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 ato sot drejtojnë departamenti drejtësisë PD-s. Po na sjellë më. Ato po të se kam nisë un me 7 tjerë artist atje. Ç'a thotë ti? Po ç'to thotë kjo? Numëruan atë për natë njerëzit atje. Ej, ha më kujto. Shtoshin. Ha. Edhe shtoshin natë për natë, prit beto. Edhe shtoshin në moment që Edi Rama e paçi. E paçi, e paçi. Lulzim Basha kishte aty interesat e veta për 100 metër 200 metër katror. Iku kauza. Po të shikosh për shembull në vendimin e fundit të qeverisë, kryeministri ka firmosur për 18 për, pensione të posaçme. Dhe midis tyre po të shikosh me me janë gjithë ata që janë me ato në përqendratë. Këta që është. Pjesa e tyre që marrin këtë me bëra sheriu me si a ka dhënë. Osman Mullës. Osman Mullës. Po jam Osman Mullës kundra. Çka më thua? Më lë të gumë ta kon pensionin. Si ka dhën pension po sa? Si ka dhën pension po sa? Po ka dhën po ta hirë si. Pse se çka? Kainat. E kainat se është i PD-s. E Spartak Tili e ka kundërshtuar në një rast, më thon. Dhe vetëm për aq nuk ja ka dhën. I përshëndesim të dy. Dija. E që sharake që neve të bëjmë emision për diskutuar ku t'i dha dhe ku nuk i dha Rama për shumë përshumë. Jo, për duhet thënë ajo, se është e bara fiskale ajo, është e bara... Po jo më zemra, ajo i A jo me i ka dhënë vetëm njërë dhe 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 përqëndrëshim më të e për tek zbatimi bugjetit të vitit 2024. Po të qikos si strukturë, është rritur strukturë e mbrojtjes nga 3.8% në strukturë të gjithë atyre shpenzimeve që do bëhet, ka vajtur në 4.5% për të mbështetur mbrojtjen. Por e do rishur të dhe njerë, por e dhjo, por e dhjo, por e nuk, të hamë mashtimi ramësor, por e ti e kishe moshën e ushtëris 18 vjetës, e shpoj 21, e shpoj 24, e shpoj 27, e shpoj 30, e rritë detyrimet për natën, është pjesë e natës. Pa jam aja. Bejdo ma, një koment këtu, një koment nërsa përbuqësin se ze fare në gojë. Pa mështetje buqësia, zero lekë. Për lejmë, tekstu... Po analizove bugjetin e Edi Ramës, që bë si të duash, e miraton si të duash, e zbatoj ose se zbatoj, nuk i përkeqa i ben, që t'i eshi që mendur. Po le tani si diskutoj kemi po të lutem si diskutoj neve buxhetin e ramës pra më çfarë do zotëria ka si në fush të jetë të statistikë janë statistika po le të jemi statistikat e ramës dhe po them ti do thuash një edhe një herë dhe në botë ka statistika qeveritare statistikat e shtatit dhe statistikat reale s'ka lidhje me ato statistika ka
E po kjo është parashikimi për të po jo, po jam, po nuk merrem unë. Mos më vendos studio, mos më vendos emisionin, të merresh me analizën dhe parashikimet e Tiranës për buxhetin. Unë nuk e quaj buxhet. Bedo. Do të kaq më bëti. Dhe buxheti është për oligarkët e Tiranës, është për patronazhistët dhe është për ata që votojnë për SNS. Nuk është buxheti për popullin shqiptar. Bedo se në herë më ke goditur dhe mua, po mirë mua ku ti më gjuhën e godet, po ç'ke me kritikë. Jo, ishte më të ulët me këmtok. Po pranon dokë ai ka ardhur përgatitur. Buxhetet e tjera është shërim për çështën e buxhetit. Ai nuk e ka për mua për ty buxhet. Çështja e buxhetit për ushtrinë, Bedo. Ma lëre ushtrinë tani sa ushtri e këtij parikë. Pa ikta, unë nga oficenti më të... Po me nga dale... Po të keke blutem tani. Oficer... Po të një item tjetër. Po është general, o ka arpër gazetar të o për general? Po një item tjetër. Po ka arpër general... Po u morëm në... Digo, kjo është të largohë... Rëmëndje nga halët të po... General Bedo... Digo, blutem, kujtim. Po u morëm me bugjetin e Edi Ramës... Po me bugjetin e Edi Ramës... Po se të marë matë më zotri. Të largohë nga halët të po... Po zotri, se më të marë... 180 kishte Romania vitin që kaloi, asnjë si vjet. Çfarë ndos? Ai bëre pyetje? Po. Tani ma bëre mua apo bëra dash? Të dy. Të dyve. Atë ma leo atë se je i çikë më se unë mos e duhet më të marr leje. Sigo. Ka një konflikt midis dy kryeministrave dhe kjo shkon edhe në bazë. Po ja, po. Edhe shkon tani, jo, jo, më çka ku është hapur. Po ripra, po, rikthehen prap te buxheti ushtrisë. Po se vazh kishim ku. Jo, po ne kemi banë strukturën e NATO-s. Mirë. Bëjtë e bëjtë me letë të mbaroj një bisedë një mundë. Një, 2% që atje, duhet dëmë. Nëse e ka rritur bugjetin për ushtrin, nuk ka bërë gabim. Ama nëse e ka bugjetin bujësi zero, si që tëtë eksperti, kolegu im, atëherë në teme, ku shkon ti? Po, a i nuk di, mora, sa i është piktora i ku ditë me letë e një plus një, a i mund të bëjnë tre. Se ka që bëjnë për atë në fakt, kur a i do të vjetë 30 milion të profesionet e lira. Kërët normale, a i vjetë zjedje për vjetë para, vjetë para për vjetë zjedje. Këtë punë, ku du t'ja themi ne, pse vetëm vetës tonë? Jo, mërë, jo, sali për ishtë dhe themi të parët ne. Ta mledhe opozitën aty tani, edhe t'ja më drejtim si që kemi dhe në 2017. Ka të gjimit amë 2017? 2017 morë gjusë me qeveristi, e sole generalin nga Amerika, si të gjeshen Amerikanët. Generalin si e t'ja kush është generali? Ai djali i Shaban Demirë. Tani që Shaban de tani, mos më thuaj drejtan de mirë është. Ai ka qenë oficeri i oborrit mbretëror tani bën muhabet. E ç'është oborri mbretëror? Oborri mbretëror, ti oborri mbretëror shqiptar është dinastia e shtatë shqiptare. Edhe oborri se ti më thua drejtë. Vetëm vjet ose se pas asaj emisionit më thua çka ke në rezervën. Jo, shumë mirë, gjë. Po ta ngjesë studio më thua drejtë mos jemi drejtë ne. Ne çizim punë. Po ne gjithmonë kemi pranu bacën për të parë, kjo defekti jonë. Nuk ka që më the... Në mëse pranu bacën e se tu e në... Kus të atë? Beu të rinë ti. Kus të lokë? Unë për atë rimun, se pranu e njerë, të është mosik nga parlamenti. Mos, mosik, mos, mos. Se, një qenë e të bëjmë të rimun e? Një herë bëjmë të rimun. Kus të e mosik nga parlamenti? Ti me zi pritë... Sali Berishës. Që të vini në parlamenti? Kus me zi si me zi pritam? Me zi pritam, ti kini ata që të vjeti. Se zi pritam, se në herë nuk të kuptojnë ty. Po qatë thua? Qatë thua ti më? Qëve nuk të takon të mund të isha atje? Pa e me gjysht vranga diktaturat dhe me... Vedëm një të pëndjekur ke atje si. Vedëm një. Jo, pra, shu takon. A, pra. Jo, dy. Ke, po, ke dhe dy. Se ke dhe ato kjetë. Ti me zi pritam, ti kini ata që vajte më. Po qatë, po qatë problemi keti me pasat e nga 59, 15. 15 qoqëria civile, na anti-tepelena ke shokët poshtë, na kujti moqë eksperti ekonomisë, e me atë ca qapa qullë atje, ca bythë e cërë se po prishgojën, tani më detyrova me prishgojën. Ju kërkoj falje të ndërruar të televizionit. Më falje për shprehjen që përdoa, po ta saron të këtu. Shumë mirë, si, ti ta saron të po me, si e që nga kjo këtu, qoqëria civile të ka ardhë atje, ka nërë gjitha dhe për protest, oj, ka nërë dhe në takime sa liberisht zbashme fortore, që kanë bërë, oj, ka qenë për, ku s'ka? S'ka në Amerikë, qoqëri civile. Po për ne ka konflikt atje dhe hyrë në shpinë e barë, me pesin hyrë e për, unë të i brënda dhe, po më vodhe votit të i brënda. 200 vjetë s'kishte hyrë një i brënda në forës atje, edhe është në Burgjikata, tani. Ore, përplasje është kjo Bejto, e majta me djathën ka përplasje, pik. Unë them, unë them. Po su përplas, nuk ka gjë. Okej. Jo, nuk, si vjen, sa te kemi përplasje, nështë të trishë. Unë them, se jemi pare një vitit dramatik. Nuk kemi fare përplasje fare. Kemi autoritet dhe shtetë autoritar, i shtetë të reksi zdo dit. Zdo dit i shtetë metastazat e shtetit. Jo vetëm të kompozita që e ka likuiduar edhe. Kusë e ka likuiduar? Jo vetëm të... 200 djemë.
të Partisë Demokratike. 1 miliard. Të lutem. Folë, a folë. A folë, a folë. Jo, do të flas tamam. A folë, po fol për 200 hyje aty. Hyje, hyje për demokraci ata janë aty. Do thosh po ti ku tim se çka? Nuk mund të shkoj as kollaj se duhet një gjë më e madhe që të dalim konkluzion, që të ora do t'ja marrim qeverinë e Tiranës ose ngordhë që vajdoi dash. Përfundimisht unë them që viti 2024 i ngjan një filmi të viteve 80, Shëndor i Pimthanas. Bravo. Kaç bravo. Atë filmi të filmi grek mo. Ja më janë karçi. Simbolikisht. Simbolikisht. Po tani edhe me grekët sigurisht e ka rregulluar. Po le mo ça ça na kalon atë kanë tek. Po ça tek. Po ri vulën. Është buxheti i merimit, ky është buxheti i merimit. Po jo vetëm buxheti, po çdo gjë. Çdo gjë. Ne kemi punë pluripartitizmin këtë vit dhe do ta realizojmë. E kam thën, e them, se më tha bëjë... Mos e bëjë një fakto, kujtim nga mështë realizim. Se, tatë në këpëtës të drejtojnë të jatën, ato drejtojnë të majtën. Nuk kam punë me njatë. Ba shkatja, se dhe shkatruar, opozita si ka përru, e ka shkatruar të jatë. E këtë që opozita ka shkatruar të jatë. Jo, më janë deputetë parlament, të një qam të vatë. Qinë deputetë parlament? Janë 58 deputetë parlament, djatë, qa për bëndi kështë, qa të vatë. I hoxha 4 kletësëjisë, se janë 62 pësaj. Ata janë qënë. Ata po luftojnë në fort, faktikisht, pa përsi se shtu. Po luftojnë se që Sali Berisha njështore. Aqë se janë trembur ata dhe synë do të parlament, unë nga prapadere. Po pra kam të këpër, ata luftojnë, shumë. Ata luftojnë nga VC-ja, nga dritarja VC-s, kryetarja kuvëndit. Iku ajo mo, ishe i takon 2023-it. Sali Berisha është në Burgë. Unë dhemë se nuk do kesh... Po e në nëcon mandela ka në të Burgë, po përse? Në 2024 në Tirana do bëjt qatë dojë. Qatë do bëjmë, pëse Putin do të bëjë a i këtu, asë një herë. A i e ka bërti, së do të bëjmë. A i së do të bëjë kur, asë herë do gënë asë Putin. Unë të temë që mosbindja civile ka figuar në parlament dhe do vazhdojë në të gjithë nivellet. Në gjithë zinxhirët. Në gjithë strukturët. Në rrugë, në tatimet. Riurë, kutim. Kushtë riurë, bërë. Shiko zyrën, paguaj dhe tatimin. Si tu a dashit të spaguajon? Ri urt. Unë spaguaj. Ri urt. Jo, nuk paguajon. Shiko, qeveria nxjerr ligje. Ekspertët, ta 169 profesionet, gjenë shtigje, të gjithë. Arohi, Igu. Këtë 30 milionë që të arohi, se dhe dhe dhe. Por, mbetit si borsh. Mbetit si borsh. Në kalendarin financiar, vjetor, mbetit si borsh. Edhe njëherë që më thonë dhe njëzit, nëse ju thotë nuk e shikoni që viti 2024, viti katastrofës. Katastrofës. Dhe i likuidimit të opozitës, atërë thotë që mëse bëja misioni kotët mësë gjithë. Ore, kur të edhe njëherë opozita likuidohet, vetëm ka programë Sali Berishën. E mbyllim këtu këtë emision, se thamë... Sali Berishën se vetë do të njëri, se si ama njëri u të rrasë. Halë, këta diktuarje edhe që titë, që nuk vete atje para së vete. Jo, pas vete unë atë se janë kërëtari subjektis. Pas vete, ti kam tërguar, more, tropë pojë, krumë, hasë, peqim, ti kam tërgu njërës të mi, natë për natë, e ti kam tërgu me foto, ja kujtje. Unë ashtë kam, 10 veta, ashtë kam unë, ashtë. O, 15 parti politike për 150, 200 i ka, aj 350, 200 të tot në ustë, 350 protestat. O, kujtim, edhe njerë, me që të gjoj ty a unë, lumë unë, po me që shohë. Mas ma, po se Gramoz Luqët, se kjo është përja Gramoz Luqët, e thoni për erë ju të të përmenës edhe të përmetit prefektura Gjirokastër. Par jo. Me ma thuj se me ka thoi Gramoz Luqët, edhe pasaj s'kam që të bësh i akte revizim. Ri urt me atë kone lartishme se lullzove në kuvënd. Kusht të edhe thua i fali këtë e atyre që i kërë. Jo, mërë, sa unë kam në 97-ën, e i kam thënë të janë cëve fmi që posë që Sali Berisha këtu vinë të marin tjegullat edhe atë fikun atje. Kujtim, falderon mua që të marë në emision, që thua në një fjallë. Se? Jo, jo. Se këta nuk të logarit që farit. Të them që farit. Kusht logarit mua? Slogarit që fare. Pa që do t'i ta nuk? As për e të amjeri slogarit e të këtu. As o t'i klapi, as a i Skënder Minxozi. Që e nuk? A i Skënder Minxozi është djarë i vrasit kënë thotë mua ne këte. Me këtë duke përë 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 sigurimi shtetit dhe gjithë strukturët, që në eshtu dhe jënë nashtuqe. A di që e një pasë në fakt, kush? 13 vjetë në shtetë. Listën aty, jashtë sistemit, sepse je
si partia fashiste. Nuk e ka, nuk e, nuk e ka fajin ai që ruajti lopën, e ka fajin ai që e vodhi, e vodhi Tirana me gjithë. Jo, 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 rriu. Edhe ti e ke fajin. Faleminderit. Faleminderit ty. Faleminderit. Të nderuar televizikus, diskutuam çfarë të dojtë soi kujtim Gjuzi. Më falenderoj mua që më në emision që foto jo. Gjera. Jo, jo. Falenderoj pluripartitizmin që ti ke. Mos e, mos e vër treshe. Ne po e mbyllun. Mos jep drejtën e fjalës këtij njeriu, ja dha diktatorë. Di or fjalën këtij njeriu dhe përsëri ky shpreson te xhelati. Jo, më faleminderit për vëmendjen, do ju shkim. Pas me xhelatin. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak, që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kalam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.